Sisha. Para. Dhe ishim neve. Po. Ça dëshit? Çfarë ndodhi? Çfarë ndodhi? Vin Monspawa na merr zvarr na nxjerr jashtë. Kë mori ty? Mua ta tjerë. Po pse çfarë? Kishte një jashtë. Çfarë? Pse rini kup? Ne ishim në radhë këtu për të votuar. Jeni votues, nuk keni. Po, votuesim, jo, jo. Votues, ne ishim këtu në rreth. Po jeni votuar? Ne votuam, do me thënë si iku Spaua, ne ishim këtu në radhë. Tjetër? Qa tjetër? Qa duan deputetit këtu që vinë na kërcënojnë në neve, dhe si do me thënë? Sa vetë hoqë? Kërcënojnë? Po mo që i zvarë, ma qa më kërcënojnë? Po ju votuat? Po si zvotova, qa te do pysunë? Apo do në tjetër? Urdo? Tani pse rja? Sepse po presë motrat e vlezit këtu të vinë, se nuk mund të dëgjojnë të shara këtuja pe deputetve. Po e shajë, si së shajë, na tregojnë edhe ata. Kundërprej procesit? Kundërprej votimit? Nuk di gjë se më ndori jashtë më aty. Emri si e ke të? Unë mundi, natur provi dhe emrin. Bi emrin si e ke? Ma lelli e ka. Në regullë.